Abuzimet në faqet online me shitjen e medikamenteve dhe përdorimi i profesionistëve në këtë fushë është një shkelje e rëndë. Mjeku androloge Vindani shpreh se është vënë diellin nga pacientët dhe miq për këtë faqe, e cila përdore emrin e tij, por nuk ka mundur ta identifikojë se kush e administron. Bon kaq kohë që unë jam shumë shqetësuar për këtë problem. Jam futur deri ke krimi kibernetik, ndoshta që ata punojnë si për të gjetë se kush janë këta persona që përdorin emrin tim, do të bëjmë shkak edhe për të hapur një gjyq ka shik këtyre personave kur të marrë vesh se kush do të jenë. Sipas ekspertit, shitja këtyre produkteve online duhet të jetë më e kontrolluar nga autoritetet përgjegjëse, pasi rrezikojnë shëndetin e njerëzve. Edhe pse në këtë rast ky produkt nuk është i dëmshëm, sjell pasoja të tjera si dhe vonon që pacienti të shkojë te mjeku. Zhvillimin e mëtejshëm të hipertrofisë benigne prostatës, kalimin e stadeve të kësaj sëmundje, duke çuar shpesh herë në gjendje të avancuar dhe që është e vështirë të mjekohet edhe me preparatet klasike.